domethënë për një inxhinier mekanik apo inxhinier domethënë i mekanikës, i cili se ka rastin e vet shumë interesant edhe thotë domethënë se rroga ime pasi që mësova ka qenë e madhe. Domethënë për profesionin e tij, thotë sidoqoftë thotë edhe pse kisha rrogën e madhe, thotë problem se bereqetin e pasurisë nuk e shifsh askundi. S'kishte mundësi që unë të ndalem edhe të ruaj diçka nga pasuria, nga rroga ime brenda mujit. Krejt parë shkojshin. Ne kemi dëgjuar shpesh domethënë se për njerëzve ankohen shpesh se kam rrogë, kam tolla, po nuk e di ku më shkojnë. Sa e marrë më shkon, nuk e di as vetë se ku i shkon. Thot problem, s'ka bereqet. Nesi. Thot fillova, thot në fakto ja tregova rastin tim, thot një shoku tim, edhe më këshilloi tha jep tha lëmosh. Edhe tha e bona tha një jetë, për çdo muaj qap një pjesë të rrogës ime ta jep si lëmosh, shembull 100 euro, muaj për muaj. Muaj për muaj ka 100 euro. Tha kur fillova tha më dhon ka 100 euro, tha filloi që gjendja ime ndryshohet. Fillova tha ta shoh se ku më shkon pasuria ime. Edhe fillova tha ta ngjej, fakturat ishin të njëjtat faktura, sikur se marrët dhe sikur se tash. Mirë po tha e pashta se tash kam kontroll mbi pasurinë time e para. E dyta tha fillova tha të mbese diçka nga pasuria ime. Ku më herë tha muajt e qes kishte mundësi që ndodhe kjo. Tha kur e pashta një gjendje të tillë, kur e bosh një gjë të tillë, tha atëherë tha e shtova lëmoshën edhe një herë, një fish. I ka bërë 200 euro, apo? Tha kur e fillova me dhon tha ashtu, tha nuk shkoi një periudhë e shkurt, tha më arriti firma tha dhe rrogën time. Tha e poshta bereqetin e lëmoshës tha. Si. Kjo është bereqeti i lëmoshës. Për këtë arsye, jep lëmosh, mos u ndal, në jetë jo leqet i sinqert për hit Allah, Allahu do ta shton pasurinë. Nuk ka njeri i cili ka dhënë lëmosh vetëm se pasuria e tij nuk ka shtu. Kjo është garancë nga ana e Allahut.